Si sot më nisi me një aksion të hershëm të Inspektoratit Policor dhe Prokurorisë së Kosovës në bashkëpunim edhe me autoritetet e rendit nga Shqipëria, ku u arrestuan 26 zyrtar policor për veprën penale marrje rishveti. Për detajet, këtu kemi Arber Bekan, zëdhënës i IPK-s, me të cilin do të njoftohemi më gjerësisht rreth këtij aksioni. Zotri Beka, faleminderit që pranuat. Faleminderit edhe për juve. A mund të na tregoni më në detaje rreth aksionit të sotëm, në sa ora filloi dhe cilat janë detajet, pra e numrit të arrestuarve dhe gjithçka rreth këtij aksioni? Operacioni i koduar me emrin Pika 2 ka filluar sot në orët e hershme të mëngjesit. Përndryshe operacionit të sotshëm i ka paraprirë një hetim disa mujor, rreth një veçar i hetuzet të IPK-s në koordinim dhe në nëdheqin e Prokurisë Speciale të Republikës së Kosovës. Në hetim kanë qenë përfshirë edhe autoritetet e Republikës Shqipërisë, SPAKU-s edhe Agjencia për Mbikëqyrje Policore, që është agjenci homologe e Republikës së Shqipërisë, sikurse me autorizimet njëjta sikurse Inspektorati Policor. Komplet operacioni ka rezultuar me arrestimin e 26 dyshuarve, që të gjithë zyrtar policor, 24 zyrtar policor dhe 2 me gradën e rreshterit të dyshuar për 2 vepra penale, kesh përdorim e detyrës apo autoritetit zyrtar, si dhe vepër penale të marrjes së rishfetit. Rime të kishpërdorimi i detyre zyrtare dhe marja rishfetit, për çka konkretisht bëtë fjalë, pasi që marja rishfetit pra është një term që është më gjerë, për çka konkretisht pra po akuzohen këta zyrtarë policor të arrestuar edhe në aksionin pika 1, për edhe në pika 2? Që në të dy rastet, edhe në pika 1, që ka ndodhur para fërsisht disa javë më herët, e që ka qenë edhe kjo dhe hequr pikërisht nga Prokuria Speciale Republikës Kosovës, edhe në operacionin pika 2, dyshimet janë për 2 vepra penale. Kishpërdorim pozitës zyrtare dhe marrë të rëshfetet që në kuptan se zyrtarët policor të policisë kufitare, drejtorisë rajonale të policisë kufitare përëndimi, dyshohet se kanë kishpërdorur pozitën zyrtare duke marrë rëshfet gjatë realizimit të detyrave zyrtare si zyrtarët policisë kufitare. Në këto, për këtë vepër penale, pra u tha se zyrtarët policor kanë ndihmuar pra edhe të lejojnë të dalin jashtë kufive të Kosovës dhe Shqipërisë personat të cilët kanë të kaluar kriminale dhe të cilët kërkohen pra në Kosovë dhe në Shqipëri për të lejuar pra ata të kalojnë drejt vendeve të perëndimit. Sa prej këtyre policëve kanë ndihmuar në realizimin e këtyre aksioneve, ta quajmë kushtimisht kështu të tyre? Arrestimi sot shumë nuk në kuptan edhe përfundimin e operacionit. Kënë në kuptan që do të merën akoma veprime hetimore, andaj në këtë fazë të hetimit, për shkak të integritetit procesit hetimor, edhe nuk mund të shpalosin edhe shumë detaje. Po flasim për pikën kufitare në Vërmic. A do ketë aksione edhe në pikat e tjera kufitare dhe sa janë dyshimet që edhe në pikat e tjera kufitare ka zyrtar që kryen të tila vepra penale? Ne mund t'ju bëjmë thirrje se cilit qytetar të Republikës Kosovës apo Republikës Shqipërisë që nëse kanë informacione, dyshime se zyrtarët policor mund t'jenë t'involvuar në veprimtari të kundërligjshme, të kontaktojnë me Inspektoratin Policor përmes linjës së kaltërt, numrit telefonit pa pagesë që është 08833333. Por prapë, sa mund të ndikoj kjo punë në efikasitetin e policëve, sa po ndikon kjo në rritjen e efikasitetit të IPK-s kushtimisht, dhe që a mund të ndikoj kjo që edhe aksionet të tjera të përfshin edhe pikat më gjithë, për shkak se këtu kjo aksion ka qeni përfshin në një pikë kufitare, por po flasim edhe për pikat tjera, për shkak se dihet që ka policë kufitar ka në të gjitha pikat e vendit, pra sa është e potencialisht reziku që një gjë e tillë mund përsëritet edhe në pikat e tjera. Arrestimi 26 zyrtarëve policor sot nuk nënkupton që të gjithë zyrtarët policor në përgjitha pikalimet kufitare mund të jenë të dyshuar për veprimtari kriminale. Ajo që është e rëndësishme është që ne, së bashku me qytetarët e vendit, po edhe vetë policinë e Kosovës, mbetemi të përkushtuar që të fuqizojmë integritetin policor. Kur jemi të integriteti policor, sa po e forcon kjo integritetin policor kushtimisht këto lloj aksioneve dhe sa po e rrit efikasitetin e punës suaj në teren?
Natyrisht se të si mas represivi kjo mund dikoj në aspektin e fuqizimit integritetit policor, mirë po mbetet akoma shumë pun edhe për ne, edhe për prokurorin, mirë po edhe për vetë policinë e Kosovës, që përmes edhe mekanizma tjerë, si qenë trajnimet e një pasnjëshme që i zhvillon policia Kosovës për vetë pjestartë e vetë, po edhe mekanizma tjerë ndikoj që të fuqizohet akoma më shumë integriteti policor. Apo e prish kushtimisht kjo frymën aksionet e tila, apo e prishin kushtimisht frymën brenda institucionit policor, kur dihet pra fakti që kolegët polic mund të ndihen ndoshta më keq shkaku që një kolegë i tyre po akuzohet për një vepër penale, sa po ndikon kjo në prishjen e raporteve mes kolegëve, ta quajmë kështu kushtimisht, apo realisht po rritet edhe logaridhënja e zyrtarëve policor, po përmirësohet policia e Kosovës? Në fakt, operacionet tila ndikojnë në ngritjen e logaridhënjës, e po ashtu ndikojnë edhe në rritjen e besueshmërisë së shtetarëve në policinë e Kosovës. Andaj ne i bëjmë thirrje edhe shtetarëve që nëse kanë informacione për incidente ndryshme kriminale, të mos hezitojnë dhe të kontaktojnë me policinë e vendit. Ka pas akuza nga zyrtar politik, pjestar të skenës politike të Kosovës, që shumë zyrtar, si kurse në pika një, ashtu edhe në pika dë, pre këtyre të arrestuarve, shumë pre tyre janë arrestuar veç pse ua kanë ofru nga një kafe personave që kanë qenë në pika kufitare. Cilë është komenti juaj për këtë, apo akuzat janë më të rënda dhe nuk përfshijet vetëm ofrimi i një kafeje? Në radhë parë, më leni të them që ne nuk komentojmë deklaratat e zyrtarëve të politikës ditore, si do që tjetë hetuesit e IPK-s kanë dyshim të bazuar për veprat penale për cilën ngarkohen këta zyrtarë policorë. Po, por kushtimisht po flasim pra për, kur flasim për veprën penale marrë rishveti, po flasim për shumat të parave, sa janë këto shumat nëse mund të bëhen të ditura, po flasim për shumat të mdha të parave, apo për qka është fjala, kur bëhet fjalë pra për marrë rishveti, qka nënkuptëm para apo diçka tjetër? Në kuptim para mirë, po aspekti dëmë dhe aspekti sigurisë nuk shikohet vetëm në shumën e vlerës parave. Do të shiquar në aspektin e sigurisë publike të shtetit dhe në aspektin e sigurisë nacionale të shtetit. Duke llogaritur rolin dhe rëndësinë që ka policia kufitare në veçanti që të luftoj dukurit e ndryshme negative, të parandalevim të rritë e ndryshme negative. Për këtë arsye, do të pasur rëndësin ju vetëm të shumë e parave që mund të jenë keshpërdoru si rezultat i veprës penale, por do të shqyquar aspekte tjera që janë më të rëndësishme në aspektin e sigurisë publike dhe sigurisë nacionale. Kur jemi tek siguria, sa është siguria e zyrtarëve policorë në vendet e tyre të punës, kur dihet se këto aksione mund të jenë aksione që lidhen edhe me rrezikun e tyre në vend të punës, sidomos në aksione e dim rastin në veri për shembull, cilat janë kushtet e realisht të punëtorve, të zyrtarve policorë dhe sa po punohet që të përmirësohen këto kushte? Në fakt, ne si Agjencim Bikëqyrëse Policore, mund të themi që Policia Kosovës është angazhuar drejt përmirësimit kushteve të punës zyrtarëve policorë, mirë po si të që tjetë, në shta pyetja më mirë është e adresuar drejt për drejt vetë Policisë Kosovës. Gjitha këto vepra penale, pra përfshin edhe gjendjen kushtimisht ekonomike, sa prej këtyre veprave penale mendoni ju se po realizon shkaku i gjendjes ekonomike, kur dihet fakti që edhe po përmendet shumë puna e ligjit të pagave tani, sa mund të ndikojnë këto kushte të tyre të dobta ekonomike që të përfshien në këto lloj afera? IPK-ja ose inspektorati policor edhe pas operacionet dhe të betet që të bëj theme një analizë thellë për shiquar faktoret e ndryshën që mund të kënë ndikuar ose të shtyjnë zyrtarët policor që të përfshihen në aktivitetet kundërlishme. Si da që tjetë, është shumë rëndësishme për se cilin zyrtar policor që punën e vetë të kryej me nderë dhe me integritet lartë duke qenë në shërbim të qytetarëve të Republikës Kosovës. Zotë Ribika, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit qofsh.
Atëherë ishte kjo intervista me zëdhënsin e Inspektoratit Policor të Kosovës, Arber Beka, ku falëm për arrestimin e zyrtarëve policor në pikat kufitare, në pikën kufitare në fakt të Vërmicës, ku gjatë ditës u arrestua 26 zyrtarë policor për veprat penale, marrë rrëshfeti dhe këçpërdorim i detyre zyrtare me këtë kjo aksion, pika 2 pra, qënë në përmbi 70 numër në policve të arrestuar për këtë to vepra penale. Ishte pra, ishin këto